Maqedonia e Veriut e filloi sot vaksinimin për të moshuarit mbi 77 vjeç. Imunizimi bëhet me vaksinën AstraZeneca që arriti në vend para 3 ditësh përmes programit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Deri më tani janë vaksinuar punonjësit shëndetësor me 8.000 vaksinat e kompanisë Pfizer që i dhuroi Serbia dhe 3.000 vaksinat ruse Sputnik V. Vaksinimi i qytetarëve caktohet nga mjekët e familjes dhe pleqtë e personat me sëmundje shoqëruese kanë përparësi. Këto ditë, disa mijë qytetarë në mungesë vaksinash këtu kanë udhëtuar në Serbi ku kanë marrë dozat e para kryesisht të kompanisë AstraZeneca. Në këtë mes një grua 28 vjeçe ka pësuar mpiksje të gjakut, siç njoftoi ministri i Shëndetësisë Venko Filipçej, i cili bëri thirrje për të mos krijuar panik. Në një prej 1 milion rastesh mund të shfaqen reaksione të tilla të mpiksjes së gjakut, tha ministri, duke bërë me dije se AstraZeneca nuk do ta përdorin tek njerëzit e moshës 9-60 vjeç dhe se do të kërkojnë këshilla nga vendet si Gjermania dhe Kanadaja, si dhe nga Agjencia Evropiane e Shëndetësisë lidhur me këtë vaksin. Megjithatë, ministri u shpreh se çdo vaksin që hyn në vend është e sigurt. Qendrat e vaksinimit që sot u hapën në 12 qytete të Maqedonisë së Veriut do të punojnë në dy ndryme dhe do të jenë të hapura nga ora 8 e mëngjesit deri në 8 të mbrëmjes. Nga e premtja, vaksinimi do të bëhet edhe në 25 qytete të tjerë. Edhe 76.000 vaksina AstraZeneca pritet të arrijnë në vend përmes mekanizmit COVAX dhe sasi më të mëdha vaksinash nga Kina dhe Rusia. Autoritetet shëndetësore dhe qeveritarë janë kritikuar për vonesën e vaksinave, ndërsa presidenti Stevo Pendarovski është shprehur se pamjet e qytetarëve Maqedonas që kërkojnë shpëtim në Serbi nuk janë për tu lavdruar. Maqedonia e Veriut vazhdon të ketë një shkallë të lartë të vdekshmërisë nga koronavirusi në disa javët e fundit me rreth 30 viktima mesatarisht në ditë. Në 7 ditët e fundit janë regjistruar 205 viktima. Nga fillimi i pandemisë, jetën e kanë humbur 3750 vetë, ndërsa janë diagnostikuar rreth 130.000 njerëz. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.